Shëndëruar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në studion e televizionit Prizrenit. Ju shpërndan certifikata vjuësve të kursit mjeshtri në qeramik organizuar nga shoqata ESNAV. Përkundër sfidave, organizata e personave me distrofi muskulare të Kosovës po e përmbyll sukses shumë vitin që po lëm pas. Policia kërkon ndihmë për arrestimin e dy grave për vjedhje në Prizren. Fati Home. Një gamë gjëre produkteve cilësore për të plotësuar nevojat tuaja për shtëpinë ëndrrave. Gjithçka për shtëpinë tuaj mund ta gjeni tek Fati Home. Ne jemi këtu për t'ju ndihmuar të gjeni atë që ju nevojitet, për të krijuar një ambient të këndshëm. Na vizitoni në showroomin ton në rrugën Prizren Suharek në Lulisht, Fati Home. Të mërkurën janë pajisur me certifikata vjuësit e kursit mjeshtri në qeramik, organizuar nga shoqata e biznesmenve dhe zejtarve ESNAV në Prizren. Pjesë shpërndarjes së certifikatave në sallën e mbledhjeve të Kuvendit të Prizrenit për vjuësit e kursit mjeshtri në qeramik nga shoqata ESNAV ishin drejtues të kësaj shoqate, nën kryetari i komunës Kujtim Gashi, kryesuesja e Kuvendit Atigona Berisha Bytyçi, konsul i Turqisë në Prizren Gjerald Doan, përfaqësues të Gizit Gjerman dhe të tjerë. Kryetari i shoqatës ESNAV Varis Gjelani falenderoi të gjithë ata që kontribuan në mbarvajtjen në këtyre trajnimeve dhe tha se kjo shoqatë përmes departamentit të gruas realizon projekte të rëndësishme në interes të grave dhe vajzave. Për suksesin e pjesëmarrësve në trajnimin punë në qeramik, urimet dhe përgëzimet i drejtuan më meritorit instruktorit zotri Oran Koçbashlim dhe asistentës saj zonjës Shenaj Buza. Për çka ju jemi edhe mirë njohës edhe falenderus. Po ashtu edhe një falenderim të veçantë për të gjithë pjesëmarrësit e këtij kursi. Gjithashtu edhe do ta falenderoj edhe Gizin për mbështetjen në këtë projekt, i cili zotri Ekrem ishte prej ditë të së parë, ka pasur një vullnet jashtëzakonisht të mirë për të realizuar këtë projekt, kaq domethënë që është duke përfunduar, domethënë jemi sonte në prag të përfundimit. Nën kryetari i komunës Kujtim Gashi dhe kryesuesja e Kuvendit të Prizrenit Antigona Berisha Bytyçi vlerësuan punën e shoqatës ESNAV jo vetëm për këtë projekt, dhe thanë se autoritetet komunale janë të gatshme që të mbështesin organizma të tillë. Varisi gjatë fjalimit e përmendi që urojmë që në aktivitete të tjera ceremonitë zhvillohen në ambientet e ESNAV-it dhe ju e dini që ne tashmë kemi filluar një projekt dhe kemi një marrëveshje me ESNAV-in edhe me Ministrinë e Zhvillimit Rajonal. Që ESNAV-et t'ja dhurojmë një objekt të ri, një objekt modern, aty ku mund zhvillohen pastaj edhe trajnimet. Edhe aktivitetet ndryshme, sepse për ne ESNAV-i është për te një organizatë lokale. Ju përgëzoj për gjithë aktivitetin që e keni bërë dhe ju uroj suksese në të ardhmen. Shpresoj që ky kurs ju ketë shërbyer akoma më shumë kur angazhimi juaj bashkë me talentin janë bërë bashkë. Si që dha dhe nën kryetarin e si komunë, gra gjithmonë i kemi konsideruar si asetet të rëndësishme të komunës sonë, andaj gjithmonë jemi të hapur të bashkëpunojmë. Kryetarja Departamentit të Gruas të shoqatës ESNAV, Fesen Kajmak, tha se ky projekt, pjesës së cilit kanë qenë 38 gra dhe vajza, ka për synim fuqizimin e tyre. Çdo vepër që do ta shihni në ekspozit është një kombinim perfekt i aftësive praktike dhe vizionit artistik krijuar nga duart e grave tona. Këto vepra, përveç vlerave estetike, janë dëshmi se gratë mund të luajnë role të forta dhe efektive në shoqëri. Vijuesi a këtyre trajnimeve, Aida Dauti, e vlerësoi të rëndësishme pjesëmarrje në këtë projekt, duke shpresuar se aktivitetet të tilla do të mbahen edhe në të ardhmen për fuqizimin më të madh të tyre. Mund të them që jam e kënaqur,
Kemi qenë, ndoshta, fati ka qenë që profesori ka qenë i mirë, po edhe fati mai madh ka qenë që kandidat kanë qenë shumë talentuar. Jam e knaqun, kam su disa gjana, po po më duket se nuk na mjafton ky kurs i ceramikës, na duhet edhe një kurs tjetër për me plotësu atë komplet punimin si punohet në ceramik. Për shkak se ka pas kërkesa shumë të mëdha, do të thot për mua angazhu për me marr pjesën në këtë kurs, e po mendoj e po shpresoj se do të kemi edhe kurset. Kurset tjera janë, po këtë kurs kisha pas edhe pak me vazhdu. Për mu fuqizu ma te, përse është kursi jashtëzakonisht i mirë, kemi qenë një shoqni jashtëzakonisht mirë, kemi kalu, po edhe jemi relaksu. Edhe kemi marrë zanat. Po më duket se nuk na mjaftojnë. Në fund, për të gjitha pjesëmarrëset janë shpërndarë certifikata, ndërsa në hollin e kuvendit është hapur edhe një ekspozit ku janë prezantuar punimet e ndryshme nga pjesëmarrëset e këtyre trajnimeve. Organizata e personave me distrofi muskulare të Kosovës për kundër sfidave të ndryshme, sukses shumë po e përmbyll vitin për mes aktiviteteve të rëndësishme, thonë drejtuesit e kësaj organizate. Drejtoresha ekzekutive e organizatës së personave me distrofi muskulare të Kosovës, Antigona Shestan, tha se edhe gjatë këtij viti, personat me distrofi muskulare, por edhe kategoritë tjera të personave me aftësi të kufizuar, janë përballur me sfida të jashtëzakonshme, siç janë qasja, punësimi, socializimi, por edhe pasiviteti i këtij komuniteti. Kur dojmë me analizu pak sfida edhe problematikën e personave me aftësi kufizuar, duhet ta kemi edhe një mendim pak ma real, sepse na me të vërtet mundemi me thonë që kemi një zhgënim, me thonë asi edhe të komunitetit cili është pak ma pasiv se që përdojmë na mi pas, asi edhe kemi negligencën e institucionale që hasemi gjithmonë në problemë. Qasja është gjithmonë një sfidë më e madhe, se qasja nënkupton shumë problematikën e gjërë, a është në arsim, në punësim, në jetë përditshëm, dhe më thonë qasja infrastrukturë, qasja mbetet gjithmonë një sfidë e madhe, mirë po për me mujtë me vidjesu edhe antarë tonë, edhe personin me aftësi kufizuar, edhe familjarët e personave me aftësi kufizuar, janë disa çështje që mundemi na mua fokusu, ato janë për shembull shtëpitë integruese, të cilat nuk ekzistojnë në Kosovë, për persona me aftësi kufizuar për shembull që se kanë kujdesin ndaj familjarëve. Për kundër këtyre sfidave, ne si organizatë gjatë vitit 2023 kemi realizuar një sër aktivitetesh që kanë rezultuar të suksesshme për antarët tanë dhe jo vetëm. Masi që përfundimi i vitit edhe për imblevim rezultate zakonisht, këtë vit ka qenë shumë vit i frytshëm për organizatën tonë, sepse na kemi pas disa projekte që na kanë përkra, që aty është për projekti i DPMS-s, projekti i Caritasit, projekti i Sigridit në përmjet rjetit grave. Kemi pas edhe projekti me artizanate, dhe më thonë, jem një gjendë si vjetë me projekte. Kemi punu shumë, kemi përfitu, nuk është që s'kemi përfitu, në veçanti me punësimin e personeve me aftësi kufizuar, që kjo është për ne rezultati pak me i dukshëm edhe me i pranushëm për organizatën, sepse organizata po punon në këtë drejtim, edhe po mendoj që asi që është punu në komunën e Prizrenit në infrastrukturë shumë, do me thonë ka edhe ndryshime në infrastrukturën, normal që ka edhe gabime prapë, mirë po ka ndryshime, edhe ndryshime duhen mu përmend edhe për të mirë, jo gjithmonë për kritika. Përveç projekteve që i përmendet, a keni ndër një projekt tjetër që është realizu dhe mendoni se i ka dhënë frytet e veta dhe është shumë i qëlluar? Na vitit kalon kemi nisë bashkëpunimin me USAID-in edhe me komunën për dy çështje, çështjen e qendrës rinore edhe çështjen e toaleteve publike për persona me aftësi kufizuar, fokus persona me aftësi kufizuar. Jemi në proces këti projektit hala dhe komuna është zotu për këto, po kemi shpresë që kemi me realizu. Lokacione janë
përgjell, që tash veç du të punojmë dhe të realizojmë, po shpresoj që brenda 6 muajve kemi me përfundu edhe këtë projekt. E përnder të 3 vjetorit, ditës e personave me aftësi të kufizuar, të hënën do të realizojmë edhe një performans sensibilizuese për çështjen e respektimit të vend parkingjeve, njoftoi në fund drejtoresha Shestan. Kemë organizu një performancë cila ka me drejtu temën e parkingjeve për persona me aftësi kufizuar. Me numër janë shumë pak në komunën tonë edhe zakonisht janë gjithmonë zonu në ado me institucion, ado prej qytetarve, na po provojmë me këtë performancë me vetjesu pak sa më shumë asi pak qytetar asi për parkingje tona. Institucion? Edhe institucione pa tjetër. Në fillim të vitit nëvim, kjo organizat do të ketë në dispozicion edhe një objekt më të përshtatshëm për funksionim më të suksesshëm në qendër të Prizrenit. Premtim ky që i është dhënë drejtuesve të organizatës së personave me distrofi muskulare të Kosovës nga DPMS në Prizren. E ndërsa policia po kërkon ndihmë nga qytetarët për arrestimin e dy grave të dyshuara për veprën penale të vjedhjes në një supermarket në Prizren. Policia është duke kërkuar ndihmë nga qytetarët për kapjen e dy grave për vjedhje në një qendër tregtare në Prizren. Personat kërkohen për veprën penale vjedhje, e cila ka ndodhur me 23 nëntor 2022 në qendrën tregtare Galeria Shopping Mall në Prizren. Policia kërkon nga qytetarët e Republikës së Kosovës që kurdo që ka informacion për vendodhjen e personave të kërkuar në fotot e bashkëngjitura të lajmërojë policinë e Kosovës apo të lajmërohet në stacionin më të afërt policor thot në njoftim. Numrat e telefonit dhe adresat elektronike kontaktuese për të kontaktuar policinë e Kosovës janë 192 dhe 0800 199 99 pa pagesë dhe 0292 44 740 stacioni policor Prizren, si dhe email adresa info@kosovopolis.com. Mirsat Jonus është përzgjedhur krye trajner i Liris. Prezentimi i ti u bësot. A i shoqruar nga drejtues të klubit, takoi edhe futbolistët, të cilëve u kërkoi shumë përkushtim e në raft të parë disiplinë në vazhdim të kampionatit. Jonus ka një përvojë të madhe ndërkombëtare, si në Kipro, Greqi, Katar, Shqipëri, tek shumë klube të Maqedonisë Veriore, si dhe ekipi nacional i këtij shteti. Të gjithë bashk mund të bëjmë më të mirën. Veçanërisht, ftoj tifozët e zjarrt Arpagjikët dhe të gjithë qytetin të bashkohen në synimin ton, ta ngrisim lirin sa më lart, ka thënë Jonus pas arritjes së marrëveshjes. Është rava tani të ndëruar shikues për zhvillimet e tjera të ditës së sotme. Fori është plotësisht i fokusuar në zbatimin e mandatit të OKB-s bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit e Sigurimit për të ofruar një mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë në çdo kohë dhe në mënyrë të paanshme. Siç thuhet në përgjigjen me shkrim të Kforit drejtuar Front Online, si përgjigje ndaj tensioneve të fundit pasoi përforcimi më i madh i trupave të Kforit në dekadën e fundit. Pothuaj se 1000 ushtarë shtesë me armë të rënda janë dislokuar. Ne kemi 4 fishuar praninë e Kforit në veri të Kosovës dhe kemi 3 fishuar numrin e patrullave, duke përfshirë edhe përgjatë vijës kufitare. Kfori mban një qendrim fleksibël dhe të shkathët në mbar Kosovën dhe është i gatshëm të përgjigjet të gjithë skenarëve të mundshëm në përputhje me mandatin e tij në OKB. Misioni ynë mbetet shërbimi i tretë i sigurisë në Kosovë pas policisë dhe Uleksit. Komandanti ynë është në kontakt të rregullt me të gjithë, thuhet në një komunikat nga Kfori. Takimin e parë të ditës në zyrën e tij, kryeministri i Kosovës Albin Kurti e zhvilloi me ambasadorin e Gjermanisë në Kosovë, Jon Rode. Folën për marrëdhëniet bilaterale dhe bashkëpunimin ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë, temat aktuale dhe zhvillimet e fundit në vend. Gjatë këtij takimi, kryeministri Kurti pranoi nga ambasadori gjerman Rode një kopje të librit Gjermania dhe Kosova, historia e një partneriteti,
nga autoret Enrico Zeval dhe Ursun Kauf, që përshkruan dhe shtjellon historiku në raporteve të shkëlqyeshme ndërmjet dy shteteve dhe popujve. Krahas falënderimit për librin, kryeministri falenderoi ambasadorin Rode për bashkëpunimin e afërt dhe shtetin gjerman për mbështetjen e vazhdueshme ndaj Kosovës. Gjatë ditës së sotme është arrestuar kryetari i Partisë Socialdemokrate, Dardan Molliçe. PSD-ja ka protestuar para hotelit ku është pritur të mbajë konferencë kryetaria e dhomave të specializuara të gjykatës speciale Katerina Trëndafilova. Ata kanë kundërshtuar vizitën e saj në Kosovë. Ju shpërndan certifikata vjuësve të kursit mjeshtri në qeramik, organizuar nga shoqata ESNAV. Për kundër sfidave, organizata e personave me distrofi muskulare të Kosovës po e përmbyll sukses shumë vitin që po lëmpas. Policia kërkon ndihmë për arrestimin e dy grave për vjedhje në Prizren. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion të lajmëve. Ne ju falenderojmë që ishit bashkë me ne deri në edicionin tonë të radhës. Mirëmbrëmje.